Sektori për pun të brendshme në Tetov gjatë këti mua i ka përfortuar kontrolet dhe aktivitetet tjera lidhur me zbulimin dhe pengimin në kohë të shqyqjes dhe përdorimit të fishek zjareve dhe lojeve tjera të mjeteve piroteknike. Në këtë drejtim, trektarët, prindrit dhe nëzënsit, filoristë dhe të shkollave të mesme, ju bëhet me tje se shqyqja, gjegjësisht blerja dhe aktivizimi i mjeteve piroteknike në përvende publike, gjegjësisht në rukë apo obore, hyrje të objekteve banesore dhe të njashme, vendit dhe qëtsis publike për të cilën është të paraparë gjopë me vlerë prej 200 dheri 500 euro në kunder vlerë të denarit. Blerja dhe distribuimi i tyre në trek në sasi më të mëdha është në kundërshtim me kodin penal dhe për këtë vepër është të para paraparë dënim prej 5 vite burg. Sektori për pun të brendshme në Tetov apelon veçanarish dheri tek në zënsi dhe shkollave fillore që të rinë sa më larkë këtyre lojrave të rezikshme, të cilët joral her mund të shkaktojnë dhe pasoja serioze ndaj shëndetit të tyre, gjithësisht lëndime në duar, sy dhe pjesë të tjera të trupit. Sektori për pun të brendshme Tetov. Tash më kanë bajtur mbledhje me grupet këshiluese qytetare, me të cilat me stjera shë të biseduar lidhur me shqit blerjen dhe gjithë qka që ka të bëj me mjetet piroteknike. Krasë kësaj, takimet të këtila organizohen edhe në përshkollat filore dhe të mesme në rajonin e Tetovës dhe Gostivarit, ku i njëtuës dhe bartës i këture aktiviteteve është një njësiti për prevencion.